Një lajm i rënd ka ardhur nga Malisheva. Policia Altin Kryeziu ka ndruar jetë disa ditë pasi ishte aksidentuar rënd gjatë kryerjes së detyrës. Altin Kryeziu ishte duke luftuar për jetën prej disa ditësh pas plagëve të marra në aksidentin e ndodhur në Malishev. Fatkeqësisht, pavarësisht përpjekjeve të mjekëve, ai nuk arriti të mbijetojë lëndimeve. Lajmin për ndarjen e tij nga jeta e kanë bërë të ditur familjarët. Aksidenti kishte qenë i rënd, në të ishin përfshirë disa vetura dhe polici Kryeziu kishte pësuar lëndime të rënda. Në njoftimin e familjarëve thuhet se Altini luftoi shumë për jetën, por sot kjo betejë përfundoi tragjikisht. Edhe xhamia e pajtimit në Bubavec ka publikuar njoftimin mortor duke shprehur ngushëllime për familjen, të afërmit dhe miqt. Pas lajmit kanë ardhur edhe reagime nga drejtues të institucioneve. Ministri në detyrë i punëve të brendshme Xhelal Sveçla ka shprehur ngushëllime për familjen e Kryeziut dhe policinë e Kosovës. Ai e ka cilësuar Altin Kryeziun si një pjesëtar shembullor të policisë së Kosovës, të përkushtuar ndaj detyrës dhe sigurisë së qytetarëve. Sveçla ka shprehur gjithashtu mirënjohje për personelin mjekësor, që sipas tij bëri gjithçka të mundur për ta mbajtur në jetë dhe trajtuar policin deri në momentet e fundit. Për vdekjen e Kryeziut ka reaguar edhe drejtori i policisë në Gjakov, Lumni Graishta. Ai e ka përshkruar Altinin si zyrtar të devotshëm, koleg, mik dhe shok shembullor, duke thënë se megjithse jeta e tij ishte e shkurtër, kujtimi për të do të mbetet gjatë në mendjet dhe zemrat e atyre që e njohën. Tani familjarët pritet të njoftojnë edhe për detajet e ceremonisë së varrimit. Ngushëllime familjes, kolegëve dhe të gjithë të afërmve të Altin Kryeziut.